أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, dërgojmë salavat mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Sot jemi në dersin e katërt sa i përket gjërave që e nxjerrin njërin nga feja. Konkretisht gjëra ose gjëja e katërt që e rënon Islamin dhe e nxjerr njërin nga feja në bazë të renditjes që jemi duke shku. E katërta është, thot autori rahimahullah, men i'taqada ana ghayra hadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi أو أن حكم غيره أحسن من حكمه كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. Thot rregulla, thot ata të cilët kanë bindje se udhëzimi i dikujt është më i plot se sa udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, apo gjykimi i dikujt është gjykim më i qëllum se sa gjykimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sikurse ata që i japin përparësi gjykimeve të kota ndaj gjykimit të tij alayhi salatu wasalam, kjo është e barabartë me kufër. Dhe kjo nuk është vetëm këto kufër ku jemi duke folur tek gjërat që e rrënojnë Islamin, po dietarët në librat e fikut e kanë thënë këto te حكم المرتد për shembull ka thënë Al-Hajjawi rahimahullah ta'ala حيث قال من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه فهو كافر. Kë në librin e fikut krejtësisht një tematik që nuk lidhet me akide, ka thonë se ai i cili beson se ka udhëzim më të mirë se sa i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot bën kufër edhe ato sipas konsensusit të dietarëve. Dhe kjo nuk është një gjë që nuk e kemi ndëgjuar apo nuk e dim, sepse kjo është një prej bushteve, kësht shahadetit ton, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pa këto dyja nuk realizohet as Islami jon e limo që me pretendu diçka më shumë. Për këtë shkak, kjo çështje është në konsensus të gjithë dietarëve se ai i cili pretendon se ka udhëzim, e çka do të thotë udhëzimi këtu? Do të thotë ai i cili pretendon se ka metodologji, se udhëzim bimana al-hadi was-sira, kanë thonë këtu. Është metodë e jetesës. Kush mendon se ka metodologji të jetesës, menhaj, më të mirë se sa i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka përfshin kë? Përfshin në ibadetet, përfshin gjykimet e shariatit, përfshin dënimet e caktuara të shariatit, përfshin kufizimet që shariati ja ka bu njerëzve apo gjërave të caktuara, këto i përfshin gjykimi apo i përfshin udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili në njërin prej tyne, për shembull, e sheh që udhëzimi me atë që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është pak i vrasht në çështjet e gjykimeve për ata që bojnë vepra të caktuara. Apo e sheh se i ka hin hak grave për shkak të disa kufizimeve. Apo e sheh se nuk është i përshtatshëm me disa rrethana dhe vende të caktuara, ky ka dalë jashtë asaj kornizës që jemi duke folur për të, sepse ky ka gjetën ose ka pretenduar që udhëzimi i dikujt mund të më qenë qoftë edhe në kohë dhe në vend dhe në mënyrë caktuar më i mirë se sa udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Udhëzimi, që ky udhëzimi është krejt feja. Ndërsa pjesa e dytë, gjykimi, është një pjesë e saj. Sepse në udhëzim, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, thot Allah azza wa jall. Me të vërtetë ky Kur'an udhëzon në atë që është më e përsosur. Çka është për shembull këtu udhëzimi? Udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se aty ka zbrit ky Kur'an. Ai ka komentuar, ka thirrën te, për këtë shkak udhëzimi përfshin krejt fen. Ndërsa gjykimi është një pjesë e saj. E pse ka do autori? Ka thonën pjesa e parë ka të bëjë me udhëzimin, ndjekjen e udhës së tij, apo ai që nuk e ndjek udhën e tij, metodën e tij, menhexhin e tij, ka dalë nga feja. Edhe ai që e kundërshton gjykimet e tij, për shkak se njerëzit kanë bërë dallime mes tyre dyjave. Ka thonë na do të me jetu si musliman dhe kështu me radhë, ama nuk jemi të kërkuar me gjyku sipas shariatit, me gjyku sipas shariatit në vetët tona. Mas pari, në zemrat tona, në gjuhët tona, në synin ton, pastaj familjet tona dhe kështu me radhë. Disa kanë menduar që ka këtu ndarje, edhe për këtë shkak e ka potencu dhe e ka ndarë, ka theksuar në mënyrë të veçantë që ka të bëjë edhe me gjykim, nuk është i mjaftueshëm vetëm me pretendu udhëzimin. Pejgamberi alayhi salatu wasallam hadithin që e transmeton Muslimi në Sahihun e tij, nuk ka marrë xhuma vetëm se ka thonë pas fjalimit, pas atij hyrjes, falënderimit ndaj Allahut azza wa jall, inna khayra al-kalami
ose inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Më të vërtet fjala më e mirë është fjala e Allahut azza wa jall. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse nuk ka thon udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Allahut azza wa jall? Se Allahu azza wa jall ka zbrit shpallje që ja kalon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ai me zbatun jetën e tina që ai më kon udhëzues për neve, praktikisht. E jo Kur'ani me qenë ai që ne e marrim prej tij sepse ne nuk mundna me kuptu pa ne zbërthy pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anin në praktik. Ka thon Allahu azza wa jall në disa vende në Kur'an: "Wa anzalna alayka adh-dhikra wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Ta kemi zbrit ty Kur'anin që ti tu as sqarosh atyna çka i ka zbrit. Kush është sqaruesi i udhëzimit? Është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. "Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma." Allahu azza wa jalla ka drejtuar gravat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë mos i mshefni, po tregojini ato nga ajetet që kanë zbrit në shtëpiat e juve. Thot edhe nga urtësitë. E urtësia çka është? Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në shumë ajete Allahu azza wa jall tregon që sqaruesi i saj është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Atë që ja jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merreni, atë që u ndalon largojuni. Ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala: "Man ata'a ar-rasul wa man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah." Ai që i nënshtrohet e ndjek pejgamberin, veç se ju ka nënshtruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe shumë ajete që dietarët i përmenden se ajetet që urdhrojnë me ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me ndjek udhëzimin e tij dhe kuptimin e tij ndaj fesë dhe zbatimin e tij ndaj Kur'anit e kalojnë numrin 70. Sikur se Ibn Kathir rahimullah thot në Kur'an gjendet më shumë se 70 ajete që flasin për ndjekjen e udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kuptimit të tij ndaj dinit dhe ndaj Kur'anit. Për këtë shkak ne nuk kemi dyshim se ai person që pretendon se ka udhëzim më të mirë, e që udhëzimi tham se është menhej, metodologjia e jetesës. Më të mirë se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, le të dinë që ai ka kundërshtuar Kur'anin dhe i ka kundërshtuar krejt këto ajete të shumta që flasin se do të na ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe do të ndjek udhëzimet e tij alaihi salatu wassalam, dhe se çdo kush që edhe nëse e praktikon udhëzimet e pejgamberit i praktikon në jetë, por bindja e tij në akidja e tij është se këtu pi praktikojmë për shkak jena në vend në rrethona të caktuara, po nashta mënyra e jetesës dikon tjetër është më e mirë se sa kjo, apo është më e përshtatshme, apo kjo i plotson kushtet minimale ndërsa ato janë i plotson kushtet maksimale të jetesës. Ky njeri edhe pse zbaton, edhe pse ndjek këtë udhëzim, ky njeri ka bu kufër sepse kushti është men i'taqada an ghayra hadi nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadi. Ai që ka bindje akide se udhëzimi i dikujt pos i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është më i mirë. Ai ka akide, ai nuk e këshyr tash a është duke ndjek apo jo. E ndjek për shkak presionit, për shkak të rrethit, për shkak diçka tjetër, dhe është i bindur se ka dikun më mirë. Ka dikun më mirë, apo edhe nëse nuk ka dikun më mirë, pretendon se ka mundësi me pas dikun më mirë. Në krejt këtyre thona ai njeri bën kufër. Del nga feja për shkak të këtyre që ai përmendëm dhe shumë argumenteve tjera që na tregojnë se pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka thirrë në udhëzim që ai e ka shpik, po ka thirrë në udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. "Wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ai nuk ka fol nga hamendja e tij, por ai ka fol vetëm shpallje që Allah azza wa jalla ja ka zbrit atij. Dhe në hadithin e Ma'di Kerb që ka thonë inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ah. Mu është dhënë Kur'ani dhe diçka e ngjashme me të, ajo është suneti i tij alayhi salatu wassalam, edhe shumë argumente nga suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flasin për këtë pikë. Për këtë shkak kjo është me ixhmo saqë edhe e gjend kur e kanë një Kur'anin e kanë kuptuar që yahdi ila ar-rushd fa amanna bih. Udhëzon ka rruga e drejtë. E ku e kanë ditë ata udhëzimin e Kur'anit ka rruga e drejtë vetëm se pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka drejtuar dhe i ka bu davet, hadithin e Abdullah ibn Mas'udit që është i vërtetë. Kështu që ata kanë kuptuar se pa e ndjek çto nuk ka udhëzim, nuk ka mundësi me gjetë njëri udhëzimin vetëm se ka dera e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi duke fol për ai që gjon diçka ose lyp diçka ose pretendon se ka diçka më të mirë. E çka është puna e atij që hiç nuk e din se cili është udhëzimi më i mirë?
Te kjo, do të thotë dietarët kanë diskutuar që a arsyetohet ai apo nuk arsyetohet, disa nga dietarët e arsyetojnë nëse i plotson kushtet e atyre që jetojnë larg qytetërimeve dhe nuk kanë pas mundësi për me ndëgju për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i krahasojnë me disa prej që quhen ahlul fatarat. Ahlul fatra dhe është çështje bahth në veti, nuk është vendi i zgjerimit këtu. Pjesa e dytë, au anna hukma غيره أو أن حكمه أو أن حكم غيره أحسن من حكمه. Apo pjesa e parë pa të bëjë me udhëzimin, pjesa e dytë pa të bëjë me gjykimin, me ligjin. Apo dikush që pretendon se ka ligj, ka gjykim më të mirë se sa gjykimi i tij. Pse këtu ka thonën ahsanu min hukmihi? Ka thonë ahsan, më të mirë se sa gjykimi i tij, ndërsa të parën ka thonë më të plot se sa udhëzimi i tij. Të para është ai që pretendon se ka dikush që ka udhëzimin më të plot, sepse Allahu azza wa jall ka treguar që e ka plotsu fen. El yawma akmaltu lakum. Feja është plotsu. Akmaltu lakum dinakum. Ndërsa këtu Allahu azza wa jall ka thonë: "Wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun." E a ka ahsan gjykim më të mirë se sa gjykimi i Allahut azza wa jall për një popull që yuqinun binden? Për këtë çka ka përdorur termin ahsan, a ka më të mirë se sa gjykimi i Allahut subhanahu wa taala për një popull që ndalën dhe mendojnë. Gjykimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pranimi i gjykimit të tij është kusht për kushteve që na me tregu dorëzimin ton ndaj tij. Çka është wa anna Muhammadar Rasulullah ta'atuhu fima amar. E para prej kushteve të shahadetit, pjesës së dytë shahadetit, se Muhamedi është i dërguar, rob dhe i dërguar i Allahut azza wa jall. E para është do të thotë ta'atuhu fima amar. Në nështrimin dhe asaj që ai jep, që urdhëron. Çat moment që ti nuk ju ke nënshtruar asaj që ai urdhëron, dije që nuk ju ke nënshtruar shahadetit, që me plotësimin e tij të plotësohet ty dhe i mbërrin kushtin me qenë musliman. Për këtë shkak, gjykimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Kur'an ka ardhur se nëse nuk i plotëson 3 kushte, nuk e ki pranu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk ki besu. Thot Allah azza wa jall: "Fala wa rabbika la yu'minun." Pasha Zotin tënd o Muhammed, la yu'minun, nuk kanë besu, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Derisa ty nuk të bojnë gjykatës për çdo gjë të tyre. Fima shajara bainahum. Çdo sen që kanë mes veti ata, çdo sen që kanë nevojë me pas gjykim, përderisa ty nuk bojnë gjykatës, kushti i parë, mes problemeve të tyre. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Pas gjykimit tën, ata nuk lejohet me pas ngushtlak edhe me pasën urrejtje ndaj gjykimit tën, dhe e treta, yusallimu taslima. Dorëzohen plotësisht në gjykimin tën. Ata dorëzohen në gjykimin tën dhe me gjykimin tën nuk gjojnë vështirësi në pranimin e tij, apo janë të kënaqur, edhe çështja tjetër nuk zgjedhin posteje gjykatës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kanon, ashtu siç ka në hadithin e Muslimit, taraktukum ala al-mahajjati al-bayda. Komunon me një vend të rrafsh dhe të bardhë, dritë që ka. Nuk ka mundësi njëri me deviju prej saj, vetëm se ati që Allah azza wa jall në momentin kur i ka fry meleku në barkun e nënës tij, ka hi shpirti, ju ka shkruar atina se është shaqi, është i mirë, është xhenemli. Ai largohet nga udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse çash është e qartë, çash është patmeta, çash është çdo sen e sqaruar me bukur, nuk ka mundësi me deviju prej saj, vetëm se i humbure, vetëm se ai që është përgatitur për xhenem. Për këtë shkak, gjykimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është gjykimi më i mirë dhe nuk na lejohet neve me pas kompromis në gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo me krahasu gjykimin e tij me të dikujt tjetër alaihi salatu wassalam. Këtu rrjedhimisht na del puna, ose që po vazhdojmë edhe pjesën e fundit, kelledhini yufaddiluna hukma at-tawaghiti ala hukmihi. Sikurse ata që i japin përparësi gjykimit të tawaghit, domethënë shumësi i taghut. Taghut do të thotë është çdo
gjë që adhurohet pa të drejtë. Ta shpjegojmë kështu, edhe pse ai ka një definicion pak më të gjatë që kemi përmend. Po sigurisht ata që japin përparësi gjykimeve të atyre që adhurohen ndaj gjykimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tagut ata që adhurohen me të kot, me pa drejt. Tash do të më fol shkurtimisht se çka është gjykimi edhe çka është gjykimi i atij që nuk gjykon me ligjin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, konkretisht me ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo ka disa gjendje. Jo çdo njëra prej tyre është kufër. Jo çdo njëra prej tyre është kufër, por në esencë ala lillah, ala inna al-hukma lillah, ose çu ka ardhur ajeti tekstualisht, inil hukmu illa lillah, me të vërtetë gjykimi takon vetëm Allahut subhanahu wa taala, wala yushriku fi hukmihi ahada, dhe nuk i bojmë Allahut azza wa jall në gjykimin e tij ortak dhe shirk. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dhe ai që nuk gjykon me ligjin e Allahut azza wa jall është kafir, është fasik dhe është dhalim. E para prej gjendjeve të atyre që gjykojnë me ligje të tjera pos ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Do të më ditë që gjykimi me ligje të tjera pos ligjit të Allahut azza wa jall është dy lloje. E para është gjykim në rrafshin individual, personal. Një njeri ka drejt me gjyku me ligjin e Allahut azza wa jall në jetën e tij personale, në veprat e tij, në familjen e tij, në rrethin ku jeton, dhe në gjymtyrët e tij, gjykon me shariat, në gojën e tij, në syrin e tij, në veshën e tij, në dorën e tij dhe kështu me radhë. Këtu nuk arsyetohet askush. Këtu nuk arsyetohet askush, për shkak se këtu çdo njeri ka me jep llogari përgjegjësi për veprën e vet. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Çdo shpirt është peng e veprës së tij. Wala taziru wazratun wizra ukhra. Askush nuk e bën përgjegjësinë, gjunahin e dikujt tjetër, por gjunahin e vet. Këtu nuk ka arsyetim në mos gjykim me ligjin e Allahut subhanahu wa taala në jetën tonë private, në jetën tonë familjare dhe kështu me radhë. Do të më gjykojmë me ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe në momentin që na e gjykojmë ligjin e Allahut azza wa jall në jetën tonë, në veten tonë, në familjen tonë, padyshim që atë barrën që e kena farz ain, që kërkohet për çdo njeri prej neve, e kemi realizuar dhe e kemi çuar në vend. Dhe vjen pjesa e dytë, gjykimi me ligj të Allahut azza wa jall në çështjet publike, aty ku mundet të pas kasafytje mes 2-3-5 personave dhe çdo njeri kërkon hakun, tash në këto vende duhet me gjyku me ligj të Allahut subhanahu wa taala. Dhe mos gjykimi me ligj të Allahut azza wa jall, po me gjyku me ligje toksore që i kanë vendosur njerëzit apo parlamentet e caktuara, ka disa gjendje. E para, an yajhada al-hakimu hukm Allah subhanahu wa taala. Që ai që gjykon ta mohoj të drejtën e gjykimit të Allahut subhanahu wa taala. Sikurse ata që thon Allahu azza wa jalla ka kriju njerëzit, po ai nuk gjykon mbi ta. Domethënë kjo është filozofia e vjetër e Aristotelit që është bërë deri në sotit me terme të ndryshme, një prej tyre është edhe liberalizmi dhe kështu me radhë. Do thotë ata thonë Allahu i ka kriju, po ai nuk përzihet, nuk gjykon mbi krijesat e tij. Kjo është kufër, sepse Allahu azza wa jall ala lahu al-khalqu wal-amr, atij takon krijimi dhe i takon urdhërimi, e urdhërimi është gjykim. Domethënë Allahu azza wa jall çush i takon atij që është khaliq, është krijues, është el-mujid, që e ka shpik krejt këtë gjithësi, që ati i takon edhe gjykimi. Edhe në Kur'an këtu e gjejmë shumë qartë. Ai i cili bën ndarjen, thotë Allahu azza wa jall, nuk i takon gjykimi. Nuk i takon gjykimi, edhe nëse i takon atij krijimi, edhe nëse ka mesin e muslimanëve që pretendojnë se atij takon adhurimi, me adhurime klasike, namazën e kënia, ama kur vjen të çështjet e gjykimit, trashëgimisë, edhe kështu me radhë, thotë ja, po gjykojmë me diçka tjetër, ai bie në këtë ajet sepse ose bie në këtë rregull sepse ai nuk ka gjykuar me ligjin e Allahut azza wa jall, dhe ka konsideruar që ligji i Allahut azza wa jall nuk e ka vendin këto me gjyku. Kjo është kufër pa pikë dyshimi. Çështja e dytë është an yujawiz al-hakimu al-hukma bighayri ma anzala Allah ta'ala, أو أن يعتقد التحاكم إلى غير القرآن جائز ولا بأس به فهو مستحيل بذلك.
E dyta është ai I cili e konsideron që me gjyku me diçka tjetër, pos ligjit të Allahut Azza wa Jalla është e lejuar. Kush don gjykon me ligj të Allahut Azza wa Jalla dhe kush don gjykon me diçka tjetër, me ligje që quhen të vendosura nga njerëzit al-wad'iyya. Kë konsideron se është e lejuar, ndoshta me këto gjykon. Ndoshta doje trashëgimin me sheria, ndoshta doje me këto, ndoshta bëne apo kupton në çdo sen që ka sipas njerëzve ka mundësi me zgjedh, e që nuk ka mundësi realisht, për njerëzit e konsiderojnë se ka mundësi me zgjedh, atëherë ky njeri thotë dyjat janë të njëjta, edhe cilën dush ti bëne, të dyjat I kitë lejume, ky njeri bën kufër sepse e ka bu të ndaluarën, e ka bu të lejume. E kjo është kufrul istihlal. Kufri I atij që bën të ndaluarën të lejume. Me gjyku me ligj tjetër, pos ligjit të Allahut Azza wa Jalla është I ndaluar. E ky e konsideron se është e lejume. Ndoshta gjykon me këtë, ndoshta me këtë. Ky njeri bën kufër duke mos I përmend ajetet që kanë argumentu dietarët me to për shkak të kufrës. E treta, an yusawwi al-hakimu hukma ghayri Allahi bi hukmi Allahi jalla wa ala. Me konsideru që me gjyku me ligj të Allahut dhe me ligj dikujt është e njëjtë. E para ke ata jep lirin, faktikisht kjo e kalumja, e dyta. Ai ta jep lirin ti për zgjedhje vet, ndërsa kjo e treta është që ai konsideron se tek Allahu janë njëjtë, ndash gjykon me këtë, ndash gjykon me këtë. Ndash gjykon me ligjin e Allahut Azza wa Jall që është derogu për shembull me Tevrat, ndash gjykon me Kur'an, thotë ti njëjtë ki. Nuk ka diçka të keqe. Dyjat I ka bërë të njëjtës mertebe, dhe kjo është kufër për shkak se diçka që është e hak e vërtet 100% e ka zbrit në atë mundësi që me qenë 50% hak dhe 50% batil. Edhe ajo që është batil dhe kot 100% I ka jap 50% të vërtetësisë të hakut që me ardhë të dyjat në njëjtin nivel, dhe kjo është kufër, dhe dietarët e kanë argumentuar me argumente që flasin për atë se Allah I takojnë cilësitë e plota dhe nuk I takon atij mi pru shembuj. Kanë thonë fala tadribu lillahi al-amthal. Kanë argumentuar me këtë ajet për këtë çështje, mos I bëni Allahut Azza wa Jall, mos I sillni Allahut Azza wa Jall shembuj. Ti pe bjen ligjin e Allahut dhe pja bjen një shembull të ngjajshëm me të. Ndoshta kjo dyjat janë të njëjtës kategori, Allah Azza wa Jall këto e ka ndaluar. Çështja tjetër e katërta, an yufaddila hukma ghayri Allahi ala hukmi Allah. Mia përparësi gjykimit të ligjeve të njerëzve ndaj gjykimit të Kur'anit dhe të Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me pretendim se është Kur'ani dhe Suneti nuk janë të përshtatshme për kohë, nuk janë përshtatshme për njerëz, gjykime të tjera janë më të përshtatshme për kohën dhe më të përshtatshme për njerëzit, apo thënë ndryshe janë më të mëshirshme për njerëzit dhe janë më afër pranimit se sa gjykimi I Allahut subhanahu wa taala. Kjo është kufër sepse ai që ka kriju, ai e din se çka është më e përshtatshme për krijesën, edhe a ka dikush që është më I mëshirshëm për krijesat se sa krijuesi I tyre, Allahu subhanahu wa taala. Dhe din hadithin e vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur Muhamedi alayhi sallam ka pa një gru që pas një kohe që I ka humb fëmiu, e ka pa dhe e ka marrë ka përshof djalin e vet. Edhe e ka shit në gjoks, dhe pejgamberi alayhi sallam ka treguar që kjo gru a hudh këtë djalin e tina në zjarr, kanë thonë ja Rasulullah, kjo që sa shumë pe dën, ka thonë Allahu Azza wa Jall më shumë e dën dhe mëshiron robën e tij se sa kjo birin e saj. Allahu Azza wa Jall është më I mëshirshëm shumë për neve se sa ne për vetët tona e lemu dikush tjetër për neve. Për këtë shkak gjykimi I Allahut Azza wa Jall, ligji I tij është më I mëshirshëm për krejt krijesat. Allahu Azza wa Jall ka thonë në Kur'an, duke përmend mas ligjeve të tij, mas gjykimeve të tij, se walakum fil qisasi hayatun. Me të vërtetë në realizimin e gjykimeve të shariatit, dënimeve të shariatit, ka jetë për juve. Ka jetë për juve, nëse ndalni dhe mendoni. Allahu Azza wa Jall ka vendosur çasti gjykime, çasti ligje, çasti rregullore që me zbatimin e tyre Allahu po na garanton se ka me pas jetë më të mirë, jetë më të rahatshme, jetë më të qetë, jetë më të këndshme dhe kështu me radhë. Për këtë shkak ne e dim se nuk ka diçka që I bën rivalitet gjykimit dhe ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Çështja e pestë me radhë, an yahkuma bighayri ma anzala Allah
هوى وشهوة مع اعتقاد وجوب الحكم بما أنزل الله. Me gjyku me ligj të dikuj tjetër pos ligjit Allah subhanahu wa ta'ala, duke e pasu dhe ndjek epshen, dhe me bindje se ligji Allah të azawajal është ma meritor, dhe ma i qëllum, dhe ma i mirë, dhe ma i mshirshëm, dhe krejt këto tjera. Pse po gjykan me ligj dikuj pos ligjit Allah të azawajal, thot për shkak të epshet, për shkak të se jam i dopt, e kam qëllimin i dopt, sum pe bëj ball, do thot epsheve dhe kënaqësive të mia të brendshme, për këtë edhe sum pe realizoj, sum po gjykoj me fjalën e Allahut dhe me shariatën e tina, e unë e di se duhet me to me gjyku, unë e di se ajo është më e qëllumje, më e përshtatshme dhe kështu me radhë, po nuk gjykon. Te kjo janë dy mendime të dietarëve. Do thot një grup prej tyre thonë se kë nuk bën kufër, për shkak se ky po e din se gjykimi me ligj të Allahut azza wa jall është më e kërkuar, më i qëlluar, po për shkak të epshit, për shkak të kujtjes, për shkak të diçkave të caktuar të dynjas, është uja përparësi kësaj ndaj gjykimit të ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Disa konsiderojnë që nuk është kufër. Disa tjerë konsiderojnë që është kufër ky sepse ky njeri po e din që duhet me besu Allahun, shembull, po e din që duhet me besu Allahun, po e din që duhet me largu idhujve dhe adhurimeve të kuta, masi që po e din, nuk po bën asnjë hap drejt saj. S'po bën asnjë hap drejt saj. Veç po thotë e di, çashtu duhet, ama nuk po bën asnjë hap drejt saj. Për këtë shkak, disa konsiderojnë që kjo është kufër. Detajizimi i kësaj pak më shumë. Brenda kësaj formës të fundit, që sa e pesta që është në radhë, janë disa detajizime. E para, nëse një njeri gjykon me epshen e tina, me ndaj ligj tjetër pos ligjit të Allahut azza wa jall, në çështje të themi sekondare apo në diçka prej saj, jo në krejt ligjin, po diçka prej saj, rast caktum, diçka që i vjen rënd me shkel nefsin e tina dhe gjykon. Për shembull, ka merituar dikush dënimin e caktuar shariatit, po ky e ka të afër, nuk gjykon. Rrethonat izolume. Dietar thonë ky në këtë rast nuk bën kufër me ittifak të ulemave. Për shkak se te ky është ligji e Allahut azza wa jall, gjykimi me shariat është esenca, baza, përjashtimet janë për shkak të epshit të tij, edhe për shkak të kujtjes së tij, edhe ne dimë që ka një herë edhe nan vetën tonë, që kërkush nuk na bën zullëm, nuk gjykojmë me ligj të Allahut azza wa jall. Edhe te edhe unë edhe krejt e dim që ka njerë ka nevojë me gjyku me ligj të Allahut azza wa jall në synin tonë, që mos më shikojnë na kshyrim, ose në veshjen tonë, ose në dorën tonë dhe kështu me radhë. Na e dim këta, për këtë shkak nëse themi se duhet me gjyku 100% me ligjin e Allahut azza wa jall, atëherë kjo është diçka mustahil, është diçka e paarritshme, se s'ka njeri vetëm se ka me ra prej e nefsit, ka me ra prej e shejtanit, ndaj mëkat caktuar dhe çdo mëkat është dalje nga ligji i Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak ky al-umumi thonë arabisht, kjo ajeti nuk është gjithë përfshirës që krejt jeta do të më konë me ose ti themi kështu. Ajeti nuk aludon atë se nëse njëri një pjesë të jetës tina nuk gjykon me shariat, ka dalë për feje. Sepse në diçka ka mundësi që njëri nuk gjykon nga epshi dhe nga kujtja e tina dhe kështu me radhë. Ama jo nga akidja, nga bindja. Kjo me ittifak nuk është kufër. Ai i cili e ka gjetë një rregullore, një gjykim, një ligj të caktuar, ka ardhur aty, kë nuk ka mundësi me ndrru, po mundohet me zbut atë. Mundohet me zbut atë çështje që janë shumë të rona, që janë shumë ndesh me Kur'anin dhe Sunetin. Për shembull çështjet e tauhidit, takidës, dhe disa çështje madhore mundohet me minimizu, m'ja u mbyll derën. Por ky nuk ka ardhur me çit lidh që une, peqes çështë kena me vazhdu, shumica dietarëve konsiderojnë se ky nuk bën kufër. Sepse ky e ka gjetë rregulloren, ky ka gjetën sistemin, ky ka gjetën atë formën e gjykimit çashtu, ka ardhur në pushtet, ka ardhur vend caktuar, ky ka gjetën rregulloren. Ky s'mundet me ndrru, po mundohet me zbut atë. Gjithmonë duke ditë se duhet me ligj të Allahut me gjyku dhe ajo është e qëllumja dhe këto të tjera janë të kota, po kë nuk e ka forcën e ndrrimit.
Djetarët thonë se ky nuk bën kufër. Ky nuk bën kufër, bile ka plot prej dietarëve që këta krahasojnë sikurse shembulli i Nejashiut, që ai ka qenë muahid, musliman, ka vdekur si musliman, pejgamberi ka fal namazin e xhenazës dhe ka thonë el-yawma mata rajulun salih, sot ka vdekur një njeri i mirë, ai s'ka gjykuar me ligj të Allahut azza wa jall, jo që ai s'ka dashur, po çashtu e ka pasur në sistemin, e ka gjetën, ai s'ka pasur mundësi me ndrru atë. Ky nuk bën kufër. Ai i cili e treta me radhë brenda kësaj pike, ai i cili ka mundësi me ndryshu. Edhe mundësitë e tina i ka në dorë, po ky njeri nuk e din që do të me gjyku me ligj të Allahut azza wa jall. Edhe din se ajo është më e përshtatshme edhe krejt këtu. Dhe ka mundësi me ndryshu. Jepet mundësia me ndryshu. Komplet apo pjesërisht. Domethënë tërësisht apo pjesërisht. Dhe ky në asnjë prej tyre nuk merr hap për me ndrru. Ky është pika që shumica e dietarëve konsiderojnë se ky njeri bën kufër. Ai vije ka mundësi me ndrru. Pjesërisht apo tërësisht. Ka mundësi me ndrru, edhe ai vendos që mos me ndrru. Hiç. Po mirë është ama nuk e ndrron. Atëherë konsiderojnë dietarët që ky do të thotë është për kategorive që bie kufri mbi të, që do të thotë hinte ka jeti o men lem yahkum bima anzal Allah fa ulaika humul kafirun, ata janë ju besimtarët, qafirat, ata që gjykojnë me ligj tjetër pas ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Vet argumentet që flasin për këtë do thotë për gjykimin nuk janë të njëjtit nivel. Ka ajet që thotë fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Këto tri ajete kanë ardhur njëra pas tjetrës. Do thotë e para ka ardhur fa ulaika humul kafirun, e dyta ka ardhur fa ulaika humul zalimun, pastaj ka ardhur një ajet tjetër, pastaj ka ardhur fa ulaika humul fasiqun. Dietarët kanë diskutuar për këto ajete se a jena na të kërkuar me gjyku me ligj të Allahut azza wa jall mbas çti ajeti, apo kjo është vetëm gjendja që Allah po tregon për Banu Israilit. Pse? Sepse ajetet komplet flasin për Banu Israilit. Thot Allah azza wa jall: "Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas." Dhe kemi shkruar në Tevrat se syni për synin, veshi për veshin, dhomi për dhomin, huna për hunën dhe shpirti për shpirtin dhe kështu me radhë, qisas do të më mirë hak. E ki dëmtu syni, dikujt dëmtohet syni, veshin, kështu me radhë krejt. Kujt ja ka shënuar Allah azza wa jall këtu? Thotë katabna alejhim Banu Israilëve në Tevrat. Pastaj në fund këtu janë thotë ata që nuk gjykojnë me çto lart përmendurat janë kufar. Apo pastaj Allah azza wa jall përmend Injilin që u ka jap Banu Israilëve. Do thotë Isait alayhi salatu wasalam, Tevrati dhe Injili. Thot Injilin ja kena Banu Israilëve, edhe në fund të ajetit prap thot ata që nuk gjykojnë janë fasiqin, janë njerëz të prishur dhe kështu me radhë. Për këtë shkak ajetet po flasin për një kategori të caktuar. Shumë prej dietarëve, kryetyn edhe Ibn Abbas, transmetohet prej tij, dy mendime transmetohen prej tina. Thotë se këto janë ajete që kanë zbritur për kufar. Thot edhe nuk jena na të kërkuar me këto ajete. Lesna mutalabuna bi hadhihi al-ayat. Nuk janë për neve këto. Allah po ka dhënë tregim Banu Israilëve dhe po ka dhënë çau kanë kërkuar prej tyre. Për këtë shkak ne e dim që na të kërkuam zbatimin e ligjit të Allahut azza wa jall, po çto ajete nuk janë për ta. Se në kërkon tjetër nuk ka ardhur që ai që nuk gjykon me ligj të Allahut është kafir. Ato ajete që i përmendëm në fillim, wala yushriku fi hukmihi ahada, ne e dim që ai që i bën Allahu azza wa jall në të drejtën e gjykimit ortak, padyshim që është kafir sepse e ka ngrit dikon, ja ka jap cilësitë rububie sepse gjykimi është për rububies. Ato e dim. Po kjo kafir, termi kafir është përdorur në kontekst të Banu Israilëve. Plot për dietarëve selefët thonë se kjo ka të bëjë me Banu Israil. Për këtë shkak, çka kanë thonë për sahabe dhe tabiinët, çka kanë thonë për xhawarisht? Kanë thonë ja'alu ayat al-kuffari 'ala al-muslimin. I kanë marrë ajetet e kufarëve i kanë zbrit tek muslimanët. Është për shembull çto ajete. Ajete po flet për kufar, për Banu Israil. Po thotë ata janë që gjykojnë me ligj
dikujt tjetër pas Allahut azza wa jall dhe janë kufar dhe janë dhalimin dhe janë fasikin, po fol për ta, ky e ka marrë këtë ajet dhe ka zbatuar mbi muslimanët. Qysh ka ndodhur në ngjarja me Aliun radhiyallahu anhu dhe me Khawarisht. Për këtë çka kanë thonë këtu janë për ta. Disa të tjerë thonë jo, këtu janë në esens për ta, po krejt Kur'ani është edhe për neve. Kjo është mendimi i shumicës së usulinëve, që thonë ne të gjithë jemi të obliguar me ndjekjen e shariatit ton dhe shariatit të pejgamberëve para neve. Me kusht që mos më kon shariatit tonë i derogum në shariatin ton, edhe e dyta me qenë në shariatin tonë, në shariatin ton i obligum apo i pranum. Apo kuptoni? Për këtë shkak kanë thonë këto ajete kanë zbrit për ta, po vlejnë edhe për neve. Përderisa na nuk kena argument që janë derogu këto ajete. Sidoqë të jetë, ajetet ka diskutim a janë për Benu Israilet apo janë për Benu Israilet dhe për neve pas tyre. Për këtë shkak në bazë të kësaj dietarët kanë kanë khilaf, kanë mos pajtime në usul al-fiqh se çu ky ajet ai përfshin edhe muahidin, musliman ton, mas ardhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo është vetëm për ata që kanë qenë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë do të thonë me këtë khilaf që përmenda shumë shkurt? E që këtë khilaf çdo kush prej dietarëve si Ibn Jarir Taberi dhe të tjerë në tefsire përmendën. Po do më kallëzu që nuk është ky ajet që e mendojnë dikush se është shumë i qartë se ai që nuk gjykon është kafir. Nuk është që thonë ky ajet shumë i qartë, për shkak se ky mundet me qenë në termin e tina fa ulaika humul kafirun, i qartë për ty dhe për mu, po dietarët se kanë kuptuar që është u fol për neve, është u fol për dikën tjetër. Apo kanë thonë për neve është tabaan, neve që i pasojmë, ndërsa në esencë për ta ka zbrit. Ky ajet. Për këtë shkak nuk duhet të mungut edhe me gjyku me këtë ajet se filani dhe festeku dhe kush nuk gjykon dhe kështu me radhë bën kufër duke u bazuar këtë ajet, por nëse bazohem në atë rënditjen që e përmenda më herët, padyshim se në bazë asaj rënditjes edhe klasifikohen njerëzit, po ju në bazë këtij ajeti që e përmendëm. Sepse Ibn Abbasi që transmeton Hakimin ose drekun e tina, edhe Ibn Jarir Taberi në tefsir, ka thonën kufrun duna kufr. Fiskun duna fisk, dhulmun duna dhulm. Ka thonë kufër nën kufër. Është për qëllim kufri i vogël. Thot dhulmun duna dhulm. Zullum, ama juaj zullumi se kufri ka ardhur i përmendur në Kur'an me termin zullum. Ka thonë juaj zullumi i madh, ky zullum më i vogël, nën te. Thot edhe fisk, juaj fisku që shet njerin për feje, po fisk më i vogël se ai fisk. Yarhamukallah. Që do të thot Ibn Abbasi ka thonë se ju mos mendoni që kufri dhe fisku dhe dhulmi janë çato të mëdha, po janë kategoria e dytë. Për këtë shkak ky ajet ka diskutim mes dietarëve se çka kuptohet prej tij, gjithsesi nuk kuptohet ajo që e kanë kuptuar Khawarisht e kohës Aliut dhe kohës ton dhe kohës deri kur del Dejjalli se ajeti është i qartë dhe bojnë kufër krejt ata që gjykojnë, sepse s'ka mundësi edhe ai në vetën e tij na me gjykuar me krejt ata që e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo sa i përket gjykimit. Dhe disa fjalë shkurtimisht rreth termit taghut. At-taghutu është njëjës, shumë si tina është at-tawaghit. Këtu kanë ardhur të përmendura termi taghut, ka ardhur i përmendur në Kur'an, domethënë në shumë vende. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah. Ai që e mohon taghutin dhe beson Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla përmend në vend tjetër në Kur'an thotë ne kemi dërguar çdo popull pejgamber dhe i kemi thonë ni'budu Allaha wajtanibu at-taghut, adhurojnë Allahun azza wa jalla vetëm dhe largojeni taghutit. Ky taghuti gjithmonë vjen si rival i adhurimit të Allahut azza wa jalla. Gjithmonë vjen karshi adhurimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak dietarët kanë thonë kullu man ubida wa huwa radin bi ibadatihi fa huwa taghut. Kush adhurohet dhe është i kënaqur që të adhurohet, është taghut. Këtu pse kanë thonë dhe është i kënaqur, sepse ka për shembull Isa alayhis salam adhurohet, po nuk është i kënaqur me adhurimin që ja bojnë atina.
dhe e mohën këtë adhurim. O yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ata vetë ditën e gjykimit kanë me mohu këtë shirk që ja keni vesh Allah Azza wa Jall përmes tyre. Ata vetë kanë me mohu. Për këtë shkak ky definim po thot ai që adhurohet dhe është i kënaqur, që me kuptues se dikush ka mundësi mu adhuru dhe nuk është i kënaqur nga ai adhurim, nuk hen tagut. Por kanë thonë, sigurisht Ibn Taymija rahimahullah, ai është tagut kur flasim nga pikpamja e këtyre që janë duke adhuru. Jo nga pikpamja e atij vet. Ai nuk ka tagut në veti, po këta e kanë bën mertebën e tagutit, te këta është tagut. Sigurisht se për shembull Husajnin, Aliun radhiyallahu ta'ala anhum që i adhurojnë shiat. Apo për ta zonë vorët e disa sahabëve, disa njerëzve të mirë që i adhurojnë disa nga mushrikin të kohës tonë. Këta adhurojnë tagutin, po bën vakje i taguti është rob i mirë i Allahut Azza wa Jall. Po për këta është tagut, ndërsa tek Allahu Azza wa Jall ai është njeri i mirë. Definimi i dytë që e japin dietarët Ibn Qayyim për shembull, thot kullu ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu. Thot tagut është çdo sen që robi e kalon të lejuamën atë kufin e tij. Thot pa marr parasysh se është ma'bud apo matbu' apo muta'. Ma'bud i adhurum apo matbu' i pasum apo muta' i nënshtrum. Do thot ka pas njerëz që e kanë të kalu kufinin duke i adhuru për shembull sahara, ata sihirbaz. Ose e kanë kalu kufinin duke i ndjek imamat e tyre. Apo e kanë kalu kufinin duke i nënshtru të parëve tyre, prisave tyre. Krejt këta janë tawaghit, për shkak se këta e kanë kalu kufinin që nuk e lejohet mu kalu. Dietarët e kanë përmend, sikur se Abdul Wahhab rahimahullah, ka përmend 5 nga ata tagutat më të mëdhaj, e që pastaj ka edhe të tjerë. Ka thonë i pari për tyre është el iblis. Taguti më i madh është iblisi sepse ai është nona e të gjitha sherrave që ka buhen pas tij. E dyta është ai i cili adhurohet dhe është i kënaqur me adhurimin ndaj tij. Taguti i dytë. I treti është ai i cili i fton njerëzit në adhurimin e vetes së tij. I katërti është ai që pretendon dijen e të msheftës, ghaibit. Se unë të lajmëroj për të ardhmen, të lajmëroj për çka ka më ndodh, të lajmëroj se çysh më shpëtuti prej telasheve që kanë më godit kështu me radhë. Dhe e fundit, e pesta është ai i cili gjykon me ligj tjetër post ligjit të Allahut subhanahu wa taala, duke ju kthyer asaj që e kemi përmend më lart. Këto 5 janë thot ru'us at-tawaghit, janë 5. Kokat e tagutit janë këto 5, që do të thot mes çetymve zakonisht njerëzit shkojnë dhe largohen nga adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Dhe për fund, termi tagut është term shariatik, ka ardhur në Kur'an, ka ardhur në Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është fjalë e Kur'anit, fjalë e dinit ton, dhe ne nuk duhet me një vetën keq kur përmendet fjala tagut. Për shkak se kjo është pjesë e Kur'anit. Sikurse ty ani vetën keq kur përmendet el imanu billah, besimin në Allahun azza wa jall, nuk e një vetën keq sepse ti çashtu është edhe taguti. Por keqpërdorimi i termit tagut që ka ndodhur dhe po ndodh, ka bo që mu iritu njerëzit nga ky term shariatik. E ata që e kanë bo këtë iritim në mas, ata e bojnë përgjegjësinë që njerëzit pastaj diçka që është bazë e fesë tonë, dhe është ajo që patë nuk vlen as illa Allahu jon, pjesa mohimi, që pas ti vjen pohimi. Dikush e ka bo atë tem tabu që njerëzit mu iritu për këtij, për termit tagut. Dhe e ka bo simbol të vetin, pa dyshim se nëse një njeri thot këta që po thrasin dhe po përmendin tagutin, dhe e përmend këtë term, ai pa dije, me xehel, dhe përmend këtë term në formën e talljës dhe kështu me radhë, kush e bën përgjegjësinë? Ata që ja kanë prish imazhin e fjalës tagut. Ata që e kanë përmend fjalën tagut vën e pa vën, që ata e bojnë përgjegjësinë e kësaj, për shkak se
askush, jo që nuk ekziston, po as nuk i lejohet askujt me mohu diçka që është në Kur'an. Fjala tagut është në Kur'an, por e kuptojmë ashtu siç është, e jo duke e keq përdor termin tagut dhe duke përdor vend e pa vend, mi jep një do të thotë fjalës tagut, mi jep një suma të keqe, do të thonë një pamje të keqe, të shëmtume, pastaj njerëzit mu iritu prej saj, dhe pastaj njerëzve kur ja u shpjegon që taguti është pjesa kyçe e fjalës la ilaha illallah, maki njerëzit mendojnë edhe e prishin mendimin ndaj teje, se mendojnë se edhe ti mos jepe një grupit caktuar. Ani dëshmojmë para Allahut azza wa jall që ne jemi vetëm ndjekës fjalës la ilaha illallah. Nuk jemi ndjekës as të Imam Abu Hanifës, as të Malikut, as Shafiut, as të Ahmedit, jemi ndjekës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë shkak, ata që e kanë degradu termin tagut, ata kanë me jap përgjegjësi para Allahut subhanahu wa taala për shkak të përdorimit të tij të keq, sikurse i kanë përdorur edhe disa terma tjera dhe i kanë degradu kuptimet e tyre, bonvaki ato janë termet më të shajta në sheriat, pe termeve që me të Allahu azza wa jall ka treguar se robi hin xhenet hiç pa llogari, po për shkak të degradimit atij termi, njerëzit e urrejnë edhe nëse është kulmi i fesë tona ibadet. Për këtë shkak duhet që të ruajmë shejtrinë e termeve, edhe ato ti kuptojmë dhe ti përdorim ashtu siç i ka përdor sheriati jon, dhe ashtu siç i kanë kuptuar dietarët tonë, të dëshmuam në ndjekjen e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me kaq e përfundoj